Nërdita Agaj është mjekë e specializuar në citologji për diagnostifikimin e tumorit në Spitalin Onkologjik të Zagrebit. Ajo i ka kapërzyer kufit e hapësirës shqiptare në dekadat e fundit dhe meriton të quhet një ngjarje në botën e diasporës. U lind në Shkup. Fëmirinë e hershme e kaloi në Gostivar, ndërsa u shkollua në Prishtinë dhe Zagreb. Pasal se e denjë familjes Agaj, intelektual të njohur për disa brezash në Maqedoni, Merdita ka për të thënë shumë për prejardhjen e saj, për edukatën e trashëguar kombëtare, intelektuale, pasionin për punët. Familjare dhe nënë e mirë, veti që vajzat shqiptare nga Maqedonia e Mëgjër e ka në thelbin e formimit të tyre, modeste, e butë, Merdita Agaj, një mbrëmje dhjetori na mirëpriti në familjen e saj, e cila jeton në një apartament në qendër të Zagreb. Ndërprerja e studimeve e ardhja në Zagreb prapë ndërlidhet me shkaqe me situatën e njohur politike si ka qenë atyre viteve. Merdita ka rrezatuar me një inteligjencë për dalim pëtjerave, shumë ndryshe. Merdita e vrlo pozdana, ona e vrlo diskretna, nije osoba koja će raditi kavgu ili svađu, nikada ne širi nekakve gluposti ili laži, ne trača, dakle osoba koja je apsolutno od povjerenja. Nuk kam dëgjuar askënd deri sot që thonë që i kërkuam ndim si Merditës dhe Burimit dhe nuk na e dhanë. Absolutisht 100% ku është kërkuar ndihmë, ata janë gati t'i ndihmojnë, t'i japin kurajo, t'i mbështesin në çdo aspekt. Unë kam veç fjallët mirë për nonën vetë. Së më kërgjë o keqë me thunë se kërë që ka bo, mendoj që edhe çdo person tjetër kishë bo njëjtë. S'kishë mujtë me bo ma mirë që ka bo ajo. Kush është familja Agaj? Nami Kaga ka qenë një oftë në Gostivar, mjaft një familje me, themi, me gjendjet mirë, ekonomike, e di që ka pas hotelin e vetë, hanin në atë ko, ku kanë kalu shumë trekti prej Kosovës, ka Seljaniku edhe Anasjeltas, kështu që i ka njoftë mjaft, e ka njoftë njerëzit edhe që kanë udhëtu edhe tregtarët e asaj kohe, po flasim për fundin e shekullit 19, fillimin e shekullit 20. Babai im, Shrafedin Agaji, është fëmiu i fundit ose më i vogli familjes. Babai është i gjallë, është në gjendje të mirë, edhe pse moshën 85 vjeçare, është mirë, është shumë një njeri but, i mirë, i menqur, pak për duna me folë për babën tem, se kom një idol tjetës. Me vështërsi që i ka pas, me vështërsi politike, se Agjagja i ka qeni për ndjekun, a i ka është shkollu në Torinët e Italis, mandej është këthy, gjatë luftës dytë, bas luftës dytë botënore, në Gostivar, mirë po normal, ata kanë qenë për një bashkjetis, po me qenë edhe populli shqiptar, nëse. Kryesisht babi ka qenë mandeje, ka kry shkollën e mesme në Tetovë, si gjenerata e parë, quhen shqipem, duket kanë filluar në Shkopë kështu edhe ka regjistruar fakultetin e ndërtimtarisë në Zagreb. Pas Zagrebit ai 3 vite, 6 semestra, në semestrin e 7 e Burgosin edhe e dërgojnë për Idrizov. Aty 6 vite burg, pas burgut kthehet në Shkup, koha tërmetit, rindërtimit Shkupit, edhe aty njoftohet me nanën time, tash ndërlidhë nga ka familja e nanës time. Nana ime është e lindur nga në Pej, është prej një familje shumë fisnike,
gjyshin edhe gjyshin i kom pas si prinder të dyt, nanën edhe babën e nanës. Ajo ka qenë atë ko studente në Shkop, edhe aty ka ndodh njohësia e babit edhe nanës, edhe me dashuri janë martu, mbas një viti kom lindu në Shkop, edhe kështu kanë, vërtet qashtu ka ndodh ajo etmiologjia e krejt kësaj familjes vanshme tonë. Tri vitet para tjetës, në Qajer, më të kujtohet edhe Banesa. Shumë është që di, ndoshta është e më punume, po më kujtohet Banesa Renditja, edhe më kujtohet se në atë kohë ka njetu edhe gjyshi me gjyshën prind të nonës teme në Shkop. Në rjedhat e kohës, rrugëtimi i familjes Agaj është një refreni për sëritur, imponuar nga rrethanat në Avde. Është një odise që nuk ka të bëjë me gjendjen ekonomike, por me idealin kombëtar, me përparimin. Jo rastësisht, Mirdita Agaj Muhaxhiri është një pinjolle e denjë e familjes të saj. Ky rrugëtim nuk është i lehtë. Unë si fëmijë ndoshta nuk e kam përjetuar, po tash kur e mendoj disa fragmente që më kujtohen, atëherë një udhëtim i tillë ka qenë për shkak që më shumë jo ekonomike sa kanë qenë shkaqe të punësimit edhe të përparimit. Nana ime ka diplomu mjekësi, ka fillu me punu në Gostivar, edhe mandej kalojnë në Prishtin, arsyeja ka qenë se bashkohet kretë familja. Në Prishtin ka ana nanës, mirë po edhe nana ime punësohet në fakultetin e mjekësisë. Edhe nana ime ka punu në institutin e histologjisë, deri në pensionim ka qenë profesoresh edhe ajo ka qenë njëra prej formusve të katedrës së histologjisë pranë instituteve të universitetit të fakultetit të mjekësisë. Domethënë ajo kret punën, karrierën e saj e ka pas në histologji si profesoresha e parë në gjuhën shqipe në degën e histologjisë në Fakultetin e Mjekësisë në Prishtinë. Babai është inxhinier i ndërtimtarisë, pastaj me shpërnguljen në Prishtinë, s'pari ka punu, nuk po më kujtoj ndërmarrja në vushtri, ka qenë punësimi i parë, ndërmarrja ndërtimore e vushtrisë, dhe pastaj ka lënë në Kosova Film. Në Kosova Film ka qenë si inxhinier, si funksionin e inxhinierit, kryesisht kretë ndërmarjet që ka më pas Kosova Filmi me ndërtimin, për shembull. Ajo është një ndër njerëzit kryesorë ndërtimit ndërtesës Kosova Filmit në pjesë tash ku është, kusa tash më në kështa e Kosova Filmi tash është diçka tjetër, së është me rëndësi. Aty, sidomos në gjatë ka pas rolin në skenar të filmave të cilat i ka prodhu Kosova Filmin atë kohë. Sa e përket mjekësisë që e kom zgjedhë, nuk, ma shumë ka qenë rastësishme se sa e imponume, ma shumë ka qenë rastësi se sa imponim. Dashuria e parë ka qenë arhitektura, mi u tregu drejtë. Më ka fascinu në shumë, e kom dash dajën tim të ndjerin, Recep Lucin, unë duna me cek, se a i ka qenë një dashnije dhe një diçka e posaçme për mu. Edhe unë shumë kom kalu kohë të i shiqua ta librat e ti që i ka pas kretë arhitektave botërore dhe ajo gjithë mund ka i ponu. Mirë po, momentin e fundit, bizotroj mjekësia edhe për atë shkak edhe regjistrova. Mirë që më kam pranu në fakultet mjekësisë, atëre kanë qenë shumë problem. Një vjetë kom qëndru në Amerikë, na e me fiton një bursë me cilën shkon në punim shkencor në Amerikë, në Kaliforni, atje një vetë kemi qëndru, pasta jemi këthy. E që ajo ndoshta ka ndiku pak. E në basë Amerikës kam fillu studimet e mjekësisë në Prishtinë. Kemi pas studiju në e kom qene rejnë, ndoshta
edhe ndryshe i kom shiqu realitetin, ose se, mirë, po çka më kujtohet për studimeve, më kujtohen demonstrata studentore, kur ja kam fillu, prap duna më lidhë më politik, është e pa mundur mos me u lidhë me politik, se ka qenë jetë ajon shumë e prej vitit 80, 81, me kretë është ndërlidhë me politik, që është shumë, po s'pëdi, dhe që gjenerat pak jo bash me fatë. Ndërprerja e studimeve dhe ardhja në Zagreb prap ndërlidhet me shkaqe, me situatën e njohtun politike si ka qenë atyve viteve. Vitin në 90 ndova egzodusi i gjithë punëtorve shqiptar nga puna që kam punur punë shtetërore, fakultetet, jetën ku në nëntime e dëbun prej punës, mbeti profesoresha pa punë. Edhe atëherë morën vendim, unë bëllë në vërtet fakulteti i mjekësisë, në gjurë Shqipe. Mande ma vonë, bas një kohë ja fillon të funksionoj. Mirë po në atë kohë, ma shumë të insistem, vërtet pata, pak kese, edhe ajo kese rasishme, do shok mi kishin të gjeneratës që i kisha shok prej klasës parë, fillore ishim bashk, ata kishin vetnos me ardhë, po pse s'po vjen ti edhe ti, une nuk isha, pak isha ndymendje, pse isha ndymendje, kur nuk isha ndapi prindve? Une isha, jo më konë shumë lidhun me prindve, me familje, që shumë, nuk më isha me paramendu, une munda prej prindve, me shku dikun ljarkë. Mirë për nana e me vendosi që po, ajo gjithë më më thëjke, une s'kisha mujtë, s'kisha pas zemra, nuk ma kishë mbajt ti me të pa, që është të në vitën po pinqaja, për shembull, ose po pinë kafe, nuk je një jetën tënde normale studentore. Nërdita, vajza e vetme e familjes, nuk e imaginon të dot të jeton të largë nënës, largë babajt, largë vlajt, largë shoqeve dhe shokve me të cilët ishte rritur. Pavarësisht rrethanave, ajo nuk donte të largohej nga Prishtina. Atëhere, të ardhmen e mirëditës e vendosi e jëma. Nënat kanë gjithmonë të drejtë. Ndaj, vajza e saj e re dhe e bukur duhet të vazhdonte studimet në Zagreb. Me dhimbje, Mirdita Agaj largohet nga gjiri familjar drejt kryeqytetit të Kroacisë. Ardha Zagreb, shok. Shok i madh, një mënyrë, një qytet më i madh, një mënyrë tjetër jetese. E fakulteti mos të flasim, gjuha. Parën herë njëtën te me Zagreb, pa qenë kur, nejse, akomodona një muaj e gjysë të një shoqe e nanës. Deri sa nuk e gjenë një banes me qëndru, një vetë në atë banes kam qëndru, pastaj në domin e studentve, e të redhimisht mandej takohna me bashortin teme dhe mandej fillojmë një jetë të përbashkët normal me banesa me qira. Mërdita të kom njohë Prishtinës, me një tonë ka shtot, veç e me njëftu jo ma shumë, por në Zagreb, në vazhdimin e fakultetit, atë lindit. Ndodhe një ndjenje posaçme të une, sepse nuk e kom njohë ma heret vetën për mduket në atë mënyrë. Edhe, thjesht, nuk disha si me vepru në ato raste, në ashta nuk jam i vetmi, vetëm mas disa jave fillum me dalja, ashtu të më shishnu pak më shumë, u hupëm të dytë. Kështu që për një kohë shumë shkurt filluam edhe me tu së bashku, kanë qenë kohënët fështira, ka qenë lufta. Edhe mas një kohë me të mërdita shtatë zane, edhe në lindë i djali, Roni i pari.
Kështu që mas pari lindi djali, pastaj u martum. Se që ashtu të kekë, kësaj para kohës lindi. Pak e u përzis, kretë mrapsht. Mërita ka qenë shumë e qetë. Ka pas, si me thonë, fjallë të matëneve, se nuk ka folë kur tepër. Ka rëzatu me një inteligencë për dalin për tjerëve, për tjerave, shumë andryshe. Ase, shtu që ka qenë, ashtu, bashkë burnore ka qenë, ase, me qendrim edhe me sjeli, edhe, ju vishë me mu, po edhe në shoqëri që kemi qenë, edhe, kështu të, shumë të me Zagrebit në fillim, më qërëshin, mërdita, ku e gjete, a ne këne, pas ta e thanë, ku e ki mërditën, së mlajshin pa ato, bjerë e ka, si motër e këqërshin, shumë asë, kalion për shtypje, shok të kratë, Zagrebit, se unë e këmë linda dhe mërit në Zagreb, kështë që, që, mërdita është, edhe kam me që ashtu të thjeshtë. Pastaj, si pasoj e dashurisë tonë të përbashkët, në lindi djali, i parë, edhe me lindin e djalit unë e lash pak fakultetin stand-by, të thojmë, s'po di që shme u shprejë, ndryshë shqip. Arsyeja ke se djali pat disa kërkesa shëndetësore, edhe u duhta me u marë pak me fëmijën ma shumë. Më në atë moment kure pashë që fëmijën mirë, vazhdova edhe kryva fakultetin mjaft shpejt, më ndaj. Integrimi ka qenë i vështirë, po integrimi nuk shkanë, kërkujna nuk i shkanë së shpejti, nuk ka integrim të shpejtë. Integrimi shkanë me djenin e gjuhës, me djenin e kulturës, edhe me punën e përbashkët me ata banor që jetojnë aty ku ki arti. Nuk po thamë shtetas, po banor. Në fakultet nuk e keni atë nevoj, nuk e ndini atë nevoj, sepse mendimi im kanë qenë të kthehem, jo të qëndrojë në Kroaci, po të kthehem në shtëpit time. Qiftiri me familje të re, pas mbarimit të viteve të gjata të shkollës së mjekësisë në Universitetin e Zagrebit, me njëherë kthehen në Prishtinën e pas luftës. Rikthimi ndodhi, me njëherë pas shlirimit të Kosovës, në vitin 99, unë rikthena, atëherë ishte djali vogël, edhe rikthena, edhe inkuadrohna. Me njëherë në profesion. E marë specializimin në Prishtinë, filloj punën specialistike, edhe unë edhe bashorti. Por gjërat nuk ishin masi më parë. Pa mundësia dhe nevojat e veçanta familjare, i detyruan të rikthehen, me sa duket përgjithmonë, në Zagreb. Për disa shkaqe objektive, patëm një problem shëndetësor, edhe ke arsyeja e kthimit përsëri në Kroaci. Pasi u kthym në Zagreb, patëm mundësi me vazhdu specializimin. Na mundësoj shteti i Kroacis, vitin e dytë specializimit apo tretit, burit tem, bashortit i ofrojnë punë, me njëherë. I ofrojnë punë, a i ishte në specializim të anesteziologjisë të reanimimit, kërkesa po, i ofrojnë për i herë disa raste. Edhe, që ka me po, se kishim nevoj për kishim nevoj për ndihmë materiale, ishim familje, lindje dhe djali dytë, edhe pse na sa e përket ndihmës ekonomike, kemi pas plotësisht, kemi qenë të ndihmum nga familja jeme dhe familja e bashortit. Ata ka ndihmu shumë. Sidomos mos të them për babën tem, ai krejt, çka ka pas nevoj. Bilim në fillim, ja, disa vjetë s'ka punu fare e që ku disu vetëm për djem, s'ka pas qef mi, ka pas qef me qenë nonë si duhet me gjitha, mi përcjellë fëmijë deri në qirë dhe deri disa vjetë kur ju në bo
për shkodim, pastaj e ka fillu me punu. U fliju pra për të gjithë me. Unë e kam veç fjallët mirë për nonën vetë. Së kam kërgjohë keqë me thunë se kre që ka bo mendoj që edhe çdo person tjetër kish bo njejtë. S'kish mujtë me bo ma mirë që shë ka bo ajo për vetën jetë. Dita e punës së mërditës nisë në mëngjes herët me rutinën e përgatitjes me sistemimin e gjërave për ditën e re. Të mbash profesionin dhe familjen nuk është ka që lehtë. Zgjimin mëngjes në ora 6 ose 6:30 maksimumi. Pregatitja në ora 8 filloj me punë. Jam dhe në 8 dhe në 4 është orari. Varsish për nevojave. Nëse ka nevoja dhe ma gjatë, nëse jo, mundesh me dhe ma shkurt, po duhet mi balancu. A do të mundesh me i kry kretë punët, apo jo. Shpetën shpet, pregatitja e drekës, ose që ka mbrim drek, na nuk hajmë, po hajmë diku nga ora 5 ose 6 pas dite, si të mbledhemi. Pa, mërdita e došla kao lješnica specijalistica već ovdje, bila je zainteresirana da radi kod nas i nakon našeg razgovora, prvog kada se pojavila, meni se jako svidjela, ostavila je dojam i zaista sam vrlo rado preporučila Merditu da dođe da ostane ovdje raditi kod nas. I tako je to bilo prije puno godina. Prvenstveno ona je ostavila na mene dobar dojam kao jedne pouzdane i vrlo obične žene, pametne žene. Mislila sam od početka da imam povjerenja u nju i da će biti dobar djelatnik i tako se pokazalo od onda do sada. Jednostavno, intuitivno, nekad znate koji ljudi jesu za vas, a koji nisu. Bilo je tu puno onih koji su bili zainteresirani. Puna e saj nuk, si me thonë, është bën pjesën diagnostik të përdishme që e bën, po është shumë me rëndësi, sepse diagnostika e saj edhe mendimi e saj peshënë edhe e jep një kohje në shërimin e pacientit. Na të dy punojmë në klinikë për kancer, që është vetë fjalla, janë pacientat shumë të ndishëm, edhe duhet me pas kujdes mjaftë. Mërdita në spitalin tonë, është shumë e pranueshme, shumë profesionale dhe kërkojnë shumë vetë. Një citologe që diagnostikon sëmundjet e rënda për jetën e njerëzve ka peshën e vetë emocionale që pavarësisht për shtatjes nuk mund të shmangësh dhimbjen njerëzore. Në çdo spital, çdo profesion nuk është lehtë, mirë po kjo është pak më specifike. Specifike kuptim që mendon që okay, jo më adaptu, jo më adaptu në diagnozat rënda, jo më adaptu në vdekje, jo më adaptu në dështim, jo më adaptu edhe në ato raste kur shumë mirë kret, shu falë zotit, ma shpesh janë mirë se keq. Po, edhe me ndonë, okej, okay, jo më adaptu, tash kur më tregon dikush për më dhem koka ose për më dhem barku, nuk është kur gjo, mësu anë ka, se njeri i mendon disa sende shumë matë fështira që jenë, diagnoza ose smundje matë fështira, po vjen momenti kur e shetë që nuk i adaptu. Vjen momenti kur thehesh. Fështir. Shumë fështir. Se edhe familje ki raste. Për fatë të keqa, unë e nërën teme s'ko mujtë me shpëtu. Qashtu? Merdita je vrlo pouzdana, ona je vrlo diskretna, nije osoba koja će raditi kavgu ili svađu,
Nikada ne širi nekakve gluposti ili laži, ne trača. Dakle, osoba koja je apsolutno od povjerenja i meni je jako draga i ja znam da uvijek mogu imati povjerenje u nju. Zaista jedan dobar liječnik, dobra liječnica, pouzdana, meni je super. Kan kryuar shumë miksira në Zagreb, të mirë pritur në të gjitha rrethet shoqërore, intelektuale dhe profesionale, dhe jo vetëm, ata janë pjesë aktive e diasporës shqiptare. Me mikën e saj të afërt, Dorit, bashkëshortja e balerimit të njohur, Ilir Kerni, ish drejtori i Teatrit të Operas dhe Baletit të Kroacisë, me të cilën ajo u takua në Këshillin e Shqiptarëve të Zagrebit, ka një miqësi të veçantë. Do të flisja për të nga aspekti human profesional së pari, sepse për fat themi ne, kushdo për fat kur kam miq mjek, vërtet është fat sepse na duhet një jetë patjetër. Si Merdita dhe Burimi janë nga mjekët më human. Vedi, kam përshtypjen që humanizmin te mjeku nuk e bën profesioni, po e bën personi, e bën zemër, e bën ajo që është. Të flas për Merditën nga ana humane e profesionale, është do të thoja si jam unë ajo që flas sot, flas me zërin e komunitetit që nuk kam dëgjuar askënd deri sot që thonë që i kërkuam ndihmë si Merditës dhe Burimit dhe nuk na e dhanë. Absolutisht 100% ku është kërkuar ndihmë, ata janë gati t'i ndihmojnë, t'i japin kurajo, t'i mbështesin në çdo aspekt. Kështu që nga kjo anë mund të flisja deri nesër, sepse vërtet janë të rrallë. Ka një zemër të madhe, është me pak fjalë, po jep shumë, është e ke mbështetje për çdo gjë. Është një mama fantastike, përveç që shoqë shumë e mirë, bashkëshorte gjithashtu. Një vajzë fantastike për prindrit e vetë, që është shumë e rëndësishme, është gjithmonë pranë tyre, fatkesisht jo pranë mamas nuk e kam më, por pranë babait. Do thuaj, kam nga shoqet më të mira që do të ta kem gjithë jetën. Ja imam osjećaj da smo mi velike prijateljice, ali se ne družimo privatno, možda ponekad na kavi ili ovako, ali jednostavno više smo profesionalno vezane, ali znam da u svakom trenutku mogu na nju računati i kad god trebam da je mogu nazvat. Nismo da sad pijemo kavu i družimo se zajedno, ali povremeno to znamo napraviti, da. Me det rasisht koridorit, isha ty hec edhe një zoj, në mosh, Mirdita doktoresht, thash Mirdita, gjithmonë i përshëndes. Edhe kalova, edhe herën e dytë ajo mu po më thot, doktoresh Mirdita, tha po ju i mu ma keni shpëtu jetën ju, jo që ja kom shpëtu, po e pas na marë koridor, ajo pas ka qenë shumë e ka ndi vetën keqë, se s'ka ditë ku me shku, dikush i ka thonë duesh antej, duesh, thjesht e ka marë qatë në moment diagnozën e ka kuptu, edhe si i humbur. Edhe une rastisht pas na kalu koridorit një repartit krejt tjetër edhe e kom pa që është si i humbur, e kom pyt, a jeni di qka është puna, a ku jeni? Tha ju mërët për dore edhe une ju tregova kështu, ju mërët më dërgu të aty edhe thati, mës më baj gajle tash këtu ta kry, kur e kryn këtë, e kom u dëzu. Tha ju më keni në qatë moment, ju më keni pështu. Në më thonë, s'kom bukë për gjo. Ja mislim da ih ima, on neka komerdite ovdje kao neka slamka spasa, recimo ja sam porijeklom iz Bosne, pa onda svi koji su od tamo zovu mene. Meni je to logično da će se ljudi obratiti Merditi i da ona to vrlo rado napravi. Svi bi mi to napravili, ali obzirom da ona je jezikom barata, da je to njen jezik, onda je naravno puno logičnije da ti ljudi zovu Merditu, koja, koliko ja znam, uvijek pomogne. Praktikisht e kom gjet atë tashnine vjetër, arhitekturën. O shumë interesant, se arhitektura e qelizës fletë për diagnozë, cilën unë e duna me shkru pacientit onkologjik. Edhe shumë është interesant, dhe me thonë, dashnia e vjetër o realizu në një kret form tjetër në ato që ka punoj une. E kom gjithë vetër. E qetë në pamje të parë, ajo nuk reshë së punuari dhe jetuari në të gjitha ngjyrat e jetës, gëzimet, hidërimet,
udhëtimet e rregullta drejt Prishtinës, ku jeton i ati dhe familja. Merdita nuk le më njan as aktivitetet që lidhen për të drejtat e shqiptarve në Zagreb, statusi të cilve është më i avancuar në krasim me shtetet e tjera të Evropës. Shqiptarët e Zagrebit me liq konsiderohen si pakic e barabart me shtetasit kroat. Ata kanë krijuar edhe një parlament të tyren ku vendosin për kryesin e këshillit shqiptar. Keni përparësi të thireni në një leq nëse jeni pakic edhe konkuroni dikun për pun edhe ju si pakic jeni njët me kandidatin tjetër ose me kandidat tjerë njët, duheni qenë tjeni njët, keni përparësi punësime. Kemi punuar bashkë 4 vite në si antarit të këshillit shqiptar të Zagrebit. Kemi punuar 4 vite, kemi bashkëpunuar shumë mirë, kemi bërë aktivitete shumë të rëndësishme. Gjithmonë jemi marrë vesh shumë mirë me njëra tjetrën, kemi bashkëpunuar dhe kemi dëgjuar fjalën e njëra tjetrës pa asnjë diskutim, sigurisht dhe me shumë sukses, do thoja. Nuk ka qenë vetëm puna jon, ka qenë puna e gjithë këshillit, por në ato gjëra që kemi pasur bashkë, kemi realizuar shumë mirë dhe pa asnjë lloj vështirësie, do thoja. Patjetër që është prezente në jetën e komunitetit, shumë prezente në aktivitetet tona, klasë tona, edhe si unë si drejtuese e bibliotekës qendrore Shqipe të Kroacisë, edhe si kryetare një shoqate grash që kam këtu, edhe aty është gjithmonë prezente edhe me ligjërata, edhe me mbështetje për gratë e shqiptare të Zagrebit, kështu që ndoshta edhe më gjerë patjetër flas për këto në këtë rast. Jo me kënaqje me punën, jo me kënaqje me rrethin, po zemra më rrin atje. Ku? Në Prishtinë. Mirë është që qështë e koma lave gjyshin gjallë, jo më shku gostivar, i kom pa njerës të pjatë unës e familjes, edhe e kom njofteve njerës familjes që jënë Gjakove, edhe është mirë, besë që është mirë për çdo njëri nëse ka mundësi me ditë pikojt arfë. Po edu Kroacinë, pse këtu e këmë bu kretë jetën, këmë jetu këto. Për mua është veç mi pa, në unën e babën, që jënë këto, që jënë mirë, që jënë gjallë.